në veri të vendit. Sigurisht që kjo duhet merret seriozisht dhe përvoja nga e kalumja në katërgu se gjonat e tila her pas her ka ndodhë në veriun e Kosovës, por pajtoj me nejgjën edhe në atë pjesën ku thotë se pikrisht në këtë kohë Serbia munohet me gjithë do vatra ku janë matë ndjeshme për me ndezë një konflikti cili masanej i jep një arsytim, në thojzë, apo e thëmë, Serbisë në këtë kohë, kur krejtë bashkësia ndërkombëtare është ju munua me gjithë një zgjidhje edhe një kompromis në mes Kosovës edhe Serbisë. Unë jam i bindun që nuk mund të ketë trazinra të cilat dalin jashtë kontroli, sepse këto po kontrolohen shumë mirë nga organet e sigurisë Serbisë, sidomos në pjesën veriore, po aty këtu edhe në këtë pjesën jugore, mirë po këto trazina pastaj i krijoj një mundësi për një favor matë voletëshëm për Serbin në tavolinën e bisedimeve. Prandaj edhe qeveria jonë duhet ketë shumë kujdes për se cilin hapë që ndërmerë në këtë kohë dhe në këto momente qoftë vetë si qeveri për mes përfaqësuesve të saj, qoftë në komunikim me qytetarët e saj. Pra janë edhe këto dy elemente që i përmeni edhe, në egjë edhe incidenti në Gjakov, po edhe kjo... Mund tjetë ndërlidhur. Atë edhe që është ndërlidhur. Sepse aty mjafton vetëm një njeri të punoj për anën tjetër, për palin tjetër, kurse tjerë ta ndjekin verbrisht, si që ndodhë shpesh në Kosovë. Edhe ju vetëm të këtifozit, po edhe në fusha tjera. Prandaj, në këtë aspekt, qeveria jo në duhet jetë shumë e kujdesshme, sepse është moment shumë delikat, shumë indjeshëm për të ardhmen e Kosovës, dhe për qeverinë e Serbisë sa ma gjatë që shkojnë këto bisedime dhe zvarriten ma gjatë, është ma e favorshme për ta, po shkojnë disfavor për neve. Pse po e tham këte? Për shkak se SBA-t edhe bashkësia evropiane në momentin kur kemi një krizë thellume në Ukrainë, janë shumë të interesume me mbyllë konfliktin e shteteve të Ballkanit. Prandaj ata, derisa e shohin situatën çfarë është në Ukrainë, mundohen që mos të na ndodhë një vatër e re këtu në Ballkan. Dhe këto elemente në shqiptim parë tenta, në fakt nuk janë as lehta dhe për të përballu. Por ka pra një qëndrim të institucioneve të Kosovës që do ta vazhdoj pra të me aplikimin e vendimit, pavarësisht kërkesës së bashkisë ndërkombëtare me tekst veçantë edhe të komisarit amerikan Escobar pra që kërkoi përshtyrje. Po ndërlidhen pra me njërën këtë pjesë se unë thash që ka shumë rëndësi secili detaj në këtë kohë, në këtë moment. Qeveria duhet ta mendoj mirë, cili është përfitimi më i madh. Të dëgjohen këshillat e miqve apo të respektohen vendimet e saja. Kryeministri e përmendi edhe thashë... Sundimi i ligjit është interes i Kosovës. Po, pajtoj plotësisht, mirë po. Sundimi i ligjit, nëse s'kemi qenë gjendje për 10 vite deri tash me evu në ven atë sundim të ligjit, çka po na kushtoi ka edhe për 10 muaj qoftë se fitoj më shumë. Për këtë kritikon institucionet se u bën 10 vjet, dikush duhet të marr masa pra që ta ndryshoj themi trajektorën e zhvillimeve. Është shumë e rëndësishme çysh do më ndryshu ti atë trajektore. A do më ndryshuë me pasoja më të mëdha apo me pasoja më të vogla? Edhe ana tjetër, derisa një mik i fortë i yti e merr përsipër, të jap një këshill për një çështje të caktuar, ai merr edhe një përgjegjësi në raport me palën kundërshtare. Dhe në këtë rast, Amerikan, po edhe Bashkimi Evropian, nëse kërkojnë që kjo të shtyhet për një afat caktum, ata e kanë përmen 10 muaj, po s'ka rëndësi, mund të jetë edhe 5, me një kompromis. Atëherë, edhe SBA-t, edhe Bashkimi Evropian, morin një përgjegjësi, sepse pastaj qeveria jonë mund thirret në të kërkes tynën, edhe të thuhet, po na ju respektum, urnoni ju tash si do të zgjidhni këtë problem. Por me të empati presion, pra edhe tek në rrasin zjedhjeve,